Kryeministri Edi Rama nga Berlini bëri të ditur edhe një herë se Shqipëria do të kërkojë ndarjen nga Maqedonia, Veriut për integrimin europian, nëse nuk do të vendoset për konferencën e parë ndërqeveritare në qershor të këtij viti. Sipas Ramës, vendi ynë do të ndryshoj kurs nëse Këshilli Europian nuk do të arritë dot të çajë murin e vendosur nga Bullgaria për Maqedoninë e Veriut. E kam diskutuar me të gjithë edhe faktin që ne kemi vendosur që do të ndryshojmë kurs në momentin që me gjas Këshilli Europian i qershorit nuk do të arritë dot të çajë murin e vendosur nga Bullgaria për Maqedoninë e Veriut. Deri atëherë ne do të qëndrojmë në pozicionin që duhet të hapen negociata formalisht për dyja. Në rast se edhe atëherë ne do të mbetemi peng i një situatë që s'ka lidhje fare me ne, s'ka lidhje fare me punën tonë, s'ka lidhje fare me asgjë që ka të bëjë me Shqipërinë, atëherë në dyshojmë kurs dhe të kërkojmë me insistim që Shqipëria trajtohet veç. Për vizitën Rama theksoj se ishte një ftesë e fundacionit Carbers Tim Ftung dhe po ashtu një interesimi palëve për të pasur një bashkëbisedim lidhur me procesin e integrimit europian. Rama dha sqarime dhe për vizitën e mundshme të kancelarit gjerman Olaf Scholz në Tiranë, si edhe atë të presidentit të Këshillit Europian Charles Michel. Nuk e di nëse kancelari Scholz do të vi në Tiranë apo jo, sepse nuk kemi një njoftim zyrtar. Sot ai shpreh që do të vizitojë rajonin, mua më kishte thënë që do të vinë në rajon, por se ku do të qëndrojë mbetet për të parë. Ndërkohë që po presidenti Charles Michel do të vi, por nuk janë ditë vendimtare për Shqipërinë. Unë shoh asgjë vendimtare në këto ditë në raport me këtë fakt. Ky është i proces me cilin ne tani më jemi mësuar se si funksionon. Gjatë vizitës së tij në Berlin, kryeministri shqiptar takoi përfaqësuesit e të gjithë spektrit politik gjerman, nisur nga kryetari i grupit parlamentar të SPD-s me ministren e jashtme, njëkohësisht edhe kryetaren e të gjelbërve në Gjermani, si edhe kreun e CDU-s.